9:16 minuta shënon ora në këtë çast, ne jemi rikthyer në këtë transmetim të drejtë për drejtë të programit Thuaj Mirëmëngjes. Ashtu siç e kemi lançuar që në fillim të emisionit, sot do të jemi në studio me Ledina Alollin, dekane Fakultetit të Ekonomisë pranë Universitetit Fanoli të Korçës, e do të flasim për fillimin e vitit të ri akademik 2020-2021. Mirëmëngjes Ledina, mirë se na erdhe. Mirëmëngjes, mirë se u gjej. Faleminderit për ftesën. Një vit të ri akademik të mbar, suksese në vazhdimësi, pavarësisht se kemi nisur në një vit jo të zakonshëm. Jemi në vitin e pandemisë dhe për shkak të gjitha masave që janë marrë nga Ministria e Shëndetësisë dhe nga Ministria e Arsimit, është vendosur që ky vit i ri akademik të nisë me mësimin online, të paktën për një muaj. Më pas do të presim një vendim të dytë se çfarë do të vendoset. Si ka qenë ky fillim viti, as pak i zakonshëm, nuk është bërë as ceremonia e nisjes së vitit akademik dhe si është duke funksionuar për momentin universiteti? Ju falenderoj dhe unë për urimin dhe gjej rastin këtu që të uroj të gjithë kolegët e mi, kudo që janë, por njëkohësisht edhe studentët, të kenë suksese një vit akademik sa më të mbar dhe me sa më pak vështirësi. Uroj që ta kalojmë sa më shpejt të situatë dhe të rikthehemi sa më shpejt auditoreve të universitetit. Ashtu siç e përmendët dhe ju, ishte një ditë e parë e fillimit të vitit akademik, dita e djeshme, një fillim akademik krejt ndryshe nga herët e tjera, auditore të boshatisura, ku studentët nuk patën mundësinë për të qenë pjesë e këtyre auditoreve dhe pedagogët për të komunikuar direkt me studentët. Sigurisht që vendimi i marrë ditën e premte ishte një vendim surprizë për ne, por sigurisht i diktuar nga kushtet e imponuara të kësaj situate në të cilën ne po kalojmë. Faktikisht, të gjithë ne, rektorati universitetit, pedagogët kishin bërë një punë paraprake për fillimin e një viti normal akademik. Dhe duhet ta themi që Universiteti i Korçës i ka të gjitha mundësitë, strukturën e nevojshme, ishin marrë të gjitha masat për të filluar këtë vit të ri akademik në auditor. Por për shkak të vendimit me të gjitha modalitetet e duhura, faktikisht ne të gjithë e njohim mirë situatën në të cilën jemi dhe sigurisht kishim menduar që në kushtet e pandemisë, në kushtet në të cilat ndodhemi, duke respektuar të gjithë rregullat dhe protokollet shëndetësore, sigurisht të krijonim mundësi dhe lehtësira për të zhvilluar mësimin në auditor. Faktikisht, zhvillimi i mësimit në auditor sigurisht jep tjetër impakt, tjetër emocion dhe të krijon të tjera marrëdhënie me studentët. Por sigurisht ky vendim surprizë na bëri ne që të ndodhemi në këto kushte. Mund të them pas edhe një punë e hedhur dëm sigurisht në këto ditë dhe në këto përgatitje. Ne kishim marrë masa që mësimin ta zhvillonim në auditor me rregulla dhe me distancim social me të gjitha kushtet e nevojshme. Ndërkohë që duhet të them se nuk ishit fare të papërgatitur. Përvoja e semestrit të dytë të vitit të parë akademik, të vitit të kaluar akademik, ju dha një farë eksperiencë, por gjithsesi nuk është se ishit të përgatitur për të nisur këtë vit akademik kështu me mësimin online. Dëshirës sonë të mirë për ta zhvilluar mësimin në auditor dhe shpresonim dhe uronim shumë që kjo të vazhdonte, përsëri, për shkak të dhënave që merrim çdo ditë, ne ishim të përgatitur edhe në një moment tjetër për zhvillimin e mësimit online. Dhe sigurisht që viti i kaluar na dha një eksperiencë shumë të madhe për realizimin e mësimit online, përfshir edhe kushtet edhe vështirësitë me të cilat ne e kaluam të periudhë, një vit akademik i cili nuk përfundoi në afatet e duhura kohore, po ne e kemi përfunduar në fund të tetorit gjithë vitin akademik, kështu që të ndodhur në këtë lloj situate, ne përgatitëm, ishim të para përgatitur edhe për zhvillimin e një procesi mësimor online në një faz tjetër. Vjet ne, si universitet, sigurisht përdorëm platforma të ndryshme, kurse si vjet, përgatitjet e të gjithë universitetit ishin kundrejt një pakete që është Office 365, që do të ishte një pakete unifikuar për zhvillimin e mësimit në universitet. Sigurisht, gjatë vitit të kaluar ne kemi bërë edhe trajnime me stafin akademik për zhvillimin e procesit mësimor online në paketën Office 365. Ndërkohë që trajnimet do të vazhdojnë. Në momentet kur jemi para këtij fakti të kryer, që normalisht
fillimisht, pavarësisht dëshirës së mirë për të qenë fizikisht në auditor pranë studentëve tan, por mendojmë që shëndeti është mbi të gjitha dhe duke u nisur nga kjo fakt, ne ndodhemi para këtij fakti që ne duhet të përballojmë këtë situatë në të cilën ne jemi. Mm-hmm. Historia e njerëzimit ka treguar që zakonisht dëshira për dije sigurisht ka bërë që të përzejmë edhe situata dhe vështirësitë më të mëdha dhe jam e bindur që po kështu do ta kalojmë edhe këtë situatë. Në fakt, trajnimet tona do të vazhdojnë në varësi të interesave të pedagogëve, të kërkesave të tyre. Kemi filluar trajnimet e stafit akademik në këtë periudhë, domethënë në vazhdimësi të trajnimeve të mëparshme që kemi bërë, ku pedagogët në grupe të vogla sipas departamenteve do të zhvillojnë trajnimet në mënyrë që të ofrojnë tek studentët një proces mësimdhënës sa më cilësor dhe brenda gjitha standardeve dhe parametrave që ne na duhet për të ofruar më të mirën tek studentët tan. Përveç pjesës së trajnimit të stafit akademik, çfarë jeni duke bërë në këtë moment? Sepse duhet të krijohen klasat, duhet të kenë akses të gjithë studentët. Ne kemi parë ditën e djeshme, ka qenë redaksia e lajmeve në universitet, duke parë edhe student që ende nuk janë të mirë informuar, kanë ato pikpyetjet e tyre, si do të aksesohen në këtë paket që ju keni vendosur tashmë në dispozicion, qoftë të stafit akademik, por qoftë edhe të studentëve. Ka nga ata që kanë edhe problemet të tjera që pandemia i vuri në duket, themi, edhe në periudhën e karantinës, që me fillimin e mësimit online, që nuk kanë mundësi që të aksesohen, nuk kanë pajisje teknologjike, si jemi për momentin? Tani, jemi në këtë proces, kemi dy palë, mm-hmm. pedagogët dhe studentët. Mm-hmm. Nga njëra anë, pedagogët duhet të jenë të përgatitur për të ofruar një mësim në kushte, një mësim dhënje cilësore, dhe nga ana tjetër, studentët duhet marrin dijet e duhura. Tani, do shpjegoj pak pjesën e pedagogëve dhe pastaj të kaloj tek ajo pjesa më e rëndësishme për ne që janë studentët ata, atyre të cilët ne ju ofrojmë shërbimin. Tani pedagogët sigurisht kanë janë në procesin e krijimit të klasave të tyre virtuale, pra me marrjen e adresave të emailit nga ana e studentëve, po krijohen klasat virtuale në mënyrë që të futen dhe të fillojë procesi normal i zhvillimit të mësimit. Të kenë të gjithë akses. Studentët e vitit të dytë dhe studentët e vitit të tretë kanë punuar, do hynë në këtë platformë me adresat e tyre të emailit dhe me të gjitha kredencialet që ata kanë mundur që të sigurojnë në përfundim të vitit akademik, kurse studentët e vitit të parë janë ata të cilët janë duke e marë pikërisht adresën e emailit dhe krijimin e kredencialeve për të loguar në paketën Office 365. Puna më e madhe në këtë rast është me studentët e vitit të parë. Ata kanë kontakt tin e parë me universitetin. Problemi më i madh dhe shqetësimi më i madh për ne janë studentët e vitit të parë, që do të thotë janë studentë të cilët do të hynin për herë të parë në auditorët e mm-hmm. universitetit, do njiheshin me ambiente, do komunikonin me pedagogët, me mënyrën se si zhvillohesh jeta në auditorët e mm-hmm. universitetit, dhe jemi duke menduar në mënyrë që këta studentë të mos hynë direkt në zhvillimin e mësimit online, ne kemi menduar që të bëjmë kontakte përsëri online, sepse nuk na lejohet në auditor të universitetit, të bëjmë kontakte online me studentët, në grupe si pas programeve të studimit, ku ne atë pjesë që do të zhvillonim, atë prezentim të parë që ne do të zhvillonim ditën e parë të fillim vitit akademik, për të informuar studentët në lidhje me regulore, në lidhje me mënyrën e zhvillimit të mësimit, do të realizojmë tashmë online në përmjet paketës ton Office 365. Me njerë, dhe për këtë unë me qënë se mu dha mundësia që të jem edhe sot këtu, ju bëjthirje studentve të jenë të qetë, ne kanë nga dishmërinë të gjithë stafit akademik të Universitetit Fanoli për të qënë pra në tyre dhe për të ndihmuar ata që ta kalojnë sa më letë këtë moment të parë të fillimit të studimeve të tyre. Kështu që me njerë, sa po ata të jenë loguar në paketën Office 365, direkt do të bëjnë kontaktet e para me pedagogët e tyre për të dhënë udhëzimet e nevojshme, qoftë në lidhje me rregulloren e universitetit, zhvillimin e mësimit, por dhe për të gjitha ato pyetje apo paqartësi që ata do të kenë në zhvillimin e procesit të mësimit online.
E drejt. Ndërkohë që mund të marrin dhe informacion zyrtar themi qoftë në sekretaritë e fakulteteve të ndryshme, por mbi të gjitha, meqense gjithçka po bëhet online në faqen zyrtare të Universitetit të Korçës. Zyrtare të Universitetit të Korçës, është hedhur orari i zhvillimit të mësimit dhe u shpjegohet studentëve mënyra se si do të marrin adresën e emailit dhe gjitha kredencialet e tyre për të loguar tek sistemi. Pra, tek faqja e Universitetit të Korçës, se faqja zyrtare ata mund të gjejnë informacionin para prak të duhur për të lehtësuar fillimin e procesit mësimor online në këtë fillim viti akademik. Mirë, faktikisht studentët të rinj të ardhur që do të fillonin studimet në program në Universitetin Fanoli të Korçës, ne kemi rreth 727 studentë, nga të cilat 317 i kemi në ciklin bachelor, 210 i kemi në programet profesionale. Ndërkohë, viti akademik fillon në datën 9 edhe për studentët e vitit të dytë të ciklit të dytë master, ndërkohë që vazhdojnë regjistrimet për studentët master viti i parë. Këta do të fillojnë në një të hënën e ardhshme. Jo, në datën 9 fillojnë studentët e ciklit të e vitit të dytë të ciklit të dytë master, kurse studentët që do të fillojnë studimet në vitin e parë në programet master, janë duke u regjistruar ende deri në një moment tjetër për fillimin e deri në njoftim të dytë. Ndërkohë që rikthehem pak sërish tek stafi akademik, sepse të rinjtë dim që kanë akses të mirë me teknologjinë me përdorimin e saj. Kemi problematika sa i përket pedagogëve, sepse kanë nga ata që i përkasin edhe një moshë pak më të madhe, nuk është se janë kaq të lidhur me teknologjinë, ju duhet më shumë punë ndoshta që të updatohen me këto të reja të fundit. Është e vërtet kjo që ju thoni, por ne vim nga një eksperiencë dhe një përvojë shumë e mirë, pavarësisht me vështirësitë e veta e vitit të kaluar, e semestrit të dytë të vitit të kaluar, kështu që pak a shumë ne dhe gjithë pedagogët din vështirësitë që kanë kaluar dhe sigurisht janë aksesuar mirë në të gjitha platformat që kanë përdorur dhe tashmë nisur dhe nga kjo eksperiencë jam e bindur që do ta përdorin shumë mirë këtë përvojë që ata kanë fituar për përdorimin e paketës së re Office 365, e cila në një farë mënyre ju krijon mundësi komunikimi pedagog-student. Pra, krijojnë klasat virtuale, zhvillohet procesi mësimor online nëpërmjet Microsoft Teamsit, e krijon këtë mundësi dhe sigurisht studentët kanë mundësi që të zhvillojnë mësimin online, pedagogu të prezantojë leksionin, ka mundësi edhe të hedhë në këtë platformë edhe video mësimi të regjistruara, por nga ana tjetër studentët kanë mundësin të bëjnë pyetje, të zhvillojnë detyra kursi, apo detyra tjetër që përmban gjithë programi mësimor për secilën lëndë të programit të studimit. Pra të platforma ofron gjitha ato lehtësira të cilat apo mundësi të cilat do na krijonin ne hapësirën e mundshme për të përafruar mësimin në auditor me një mësim online, që sigurisht e theksoj përsëri nuk mund të zvendësohet asnjëherë mësimi në auditor me mësimin online, por tashmë jemi në këtë situatë dhe jemi të detyruar që të bëjmë maksimumin për të zhvilluar një mësim brenda të gjitha standardeve. Të shpresojmë që gjithçka do të kalojë shpejt edhe do t'ju rikthehemi auditorëve. Urojmë shumë që kjo periudhë të jetë sa më e shkurtër, studentët të kenë mundësi për ta ndjekur mësimin në auditor. Shpresojmë shumë, por nëse gjithçka, kur themi shëndeti është i pari, nëse gjithçka është për të mirën tonë, sigurisht që çfarëdo që do të ndodhë, jemi të gatshëm për ta përballuar. Absolutisht që po. Shpresoj që kjo bisedë e sotme t'ju ketë ardhur në ndihmë të gjithë atyre studentëve që kanë patur këtë frikën, si do të ndodhë, çfarë do të bëjmë tani, dhe ti kemi sqaruar pak a shumë për paketën që ju do të përdorni për zhvillimin e mësimit online, ndërkohë që e ritheksoj edhe një herë që të gjitha informacionet zyrtare mund t'i marrin në faqen zyrtare të Universitetit Fanoli të Korçës për të parë edhe mënyrën se si do të procedohet, si do të aksesohen në këtë paketë dhe njëkohësisht të kërkojnë dhe asistencën tuaj të gjithë pedagogëve, të gjithë stafit akademik për të shkuar drejt një mbarvajtje të mirë. Të vogël do të thoja pedagogët do të jenë në auditorët e universitetit edhe procesi mësimit online sigurisht me vështirësitë e veta, sepse interneti, studentët të cilat vinë nga vendet të cilat janë pak më të largëta dhe nuk kanë mundësi, sigurisht në çdo moment do të kenë pedagogët pranë auditoreve për t'i sqaruar dhe për t'i dhënë udhëzimet e nevojshme. Pedagogëve ju krijohet mundësia që ta zhvillojnë mësimin në kushtet
në ambientet universitare, mm-hmm. por mund ta zhvillojnë edhe në shtëpi, në varësi të mundësive për të komunikuar sa më mirë me studentët. E rëndësishme është që mësimi të zhvillohet ashtu siç duhet. Ndërkohë që ngelemi sërish tek pjesa e pandemisë, sepse nuk shkëputemi dot, pavarësisht se do doja që të flisnim për shumë gjëra të tjera të bukura që është duke bërë Universiteti Fanoli, qoftë edhe Fakulteti I Ekonomisë që ju drejtoni, por ndoshta në një moment të dytë në një bisedë tjetër do të mund të flasim qoftë për degët, për regjistrimet e gjithçka tjetër. Nëse do të kemi infektim të pedagogëve, sigurisht janë të distancuar, mësimi po zhvillohet online, nuk krijon problemin e infektimit të themi tek studentët, por si do të procedohet për zvendësimin e tyre, sepse mund të mos jenë në gjendje të mirë fizike për të zhvilluar mësimin online, do duhet të karantinohen e tjera tjera, që është këto, protokolli I sigurisë. Mendoj që këto tashmë në këtë periudhë kemi të kaluara për arsye sepse zhvillimi I procesit mësimor online do t'i krijojë mundësi pedagogëve që ta zhvillojnë atë në kushtet e shtëpisë. Sigurisht, pastaj nëse do të ketë vështirësi shumë të mëdha në kuptimin e anës shëndetësore, pedagogu do të ketë mundësinë në një moment tjetër, pastaj për të zvendësuar orët e mësimit në ato ditë që parashikon orari mësimor. Mm-hmm. Ne kemi përgatitur një orar mësimor I cili ishte përgatitur për ta zhvilluar në kushte normale. Jemi duke punuar për përgatitjen e një orari të ri I cili do t'i përshtatet përsëri procesit mësimor online. Ky orar I ri pastaj do t'ju krijojë lehtësira edhe studentëve dhe për pedagogëve për të ndjekur mësimin. Po sigurisht edhe departamentet do të bëjnë më të mirën të themi qoftë për zvendësimin e mësuesve që do duhet të shkëputen nga ky mësim online për një kohë të caktuar, por qoftë edhe për ndryshimin e orareve për të bërë gjithçka të lehtë. Pedagogët janë të gatshëm për të ofruar më të mirën e mundshme në gatishmëri të plot. Ne jemi aty për gjithçka në mënyrë që të mos kemi asnjë vështirësi, të mos krijohet asnjë konfuzion në procesin mësimor, pavarësisht vështirësive që ne I dim dhe I që I kemi kaluar nga semestri I vitit të kaluar. Mirë, jemi në hapat e para, është vetëm dita e dytë, dje ka nisur viti I ri akademik, ndoshta në vazhdimsi do të kemi mundësi të flasim edhe për mënyrën se si do të procedohet e si do të funksionojë paketa që ju keni zgjedhur për zhvillimin e mësimit online apo gjërat e tjera që na lidhin me universitetin. Ndalemi pak shkurtimisht si është numri I regjistrimeve të reja në këtë vit krahasuar me vitin e kaluar. Sa prurje të reja ka Universiteti I Korçës? Kemi një rritje të numrit të studentëve të regjistruar, sikurse kemi edhe programe të cilat kanë një numër të pakë studentët, por ajo që ne mund të themi për të vit, kemi një rritje të numrit të studentëve që do të thotë kërkesë e rritur për nga ana e studentëve për të vazhduar studimet në Universitetin Fanoli. Sigurisht që ne jemi duke ndërtuar tashmë në këto momente edhe një lloj strategjie për të parë ose për të rreqjen e maturantëve pranë auditoreve të Universitetit Fanoli, një kërkim dhe një studim tregu do të jetë ai I cili do të na ndihmojë mm-hmm. për të kuptuar realisht situatën, çfarë duhet të ndryshojmë në punën tonë dhe cilat janë drejtimet për të tërhequr studentët. Edhe për të rikonceptuar pse jo programet që ofroni. Absolutisht, rishikimi I kurrikulave është një ndër pikat tona më të rëndësishme në mënyrë që të ofrojmë programe të cilat I përshtaten sa më tepër kërkesave të tregut për të ofruar student cilësor mm-hmm. dhe të përshtatshëm për tregun e punës. Dhe ajo që vlen të theksohet në këtë vit të ri akademik është se në Universitetin Fanoli të Korçës asnjë prej degëve nuk ka rrezikuar mbylljen, pavarësisht numrit të vogël të regjistrimeve të studentëve në disa degë përkatëse që ndoshta do të kemi mundësi të flasim një herë tjetër me përfaqësues nga universiteti, por kjo është më e rëndësishme që asnjë prej degëve nuk është rrezikuar, duke u dhënë kështu mundësi studentëve që të ndjekin drejtimet e tyre. Rektorat, ku ne do t'ju krijojmë mundësi edhe aty e programeve të studimit që kanë numër të pakë student, është që të vazhdojnë studimit në programin e studimit që ata kanë zgjedhur, sigurisht pastaj. Pjesa tjetër mbetet rishikimi I këtyre programeve dhe për të parë se çfarë ne duhet të përmirësojmë në atë që të tërheqim sa më shumë student në këto programe të studimit. Patjetër që po, por kjo do të jetë një fazë e dytë e punës tuaj, sepse për momentin jemi të fokusuar tek mësimi online dhe tek mbarvajtja mirë e procesit të mësimdhënies. Patjetër, kjo është gjëja më aktuale që ne kemi në këto momente, sigurisht, përposa edhe gjithë veprimtarisë tjetër mësimore dhe akademike, për shirja në procesin e akreditimit apo eventet të tjera të cilat Universiteti Fanoli do të realizoj në këtë vit akademik. Edhe njëherë juroj suksese gjithë stafit akademik të Universitetit Fanoli dhe gjithë studentëve, sidomos atyre të vitit të parë që po përballen me njëherë me një proces ndryshe mësimor nga vitet e tjera.
Ju urojmë punë të mbarë në këtë vit të ri akademik me sa më pak lodhje dhe ta kalojmë sa më shpejt këtë situatë vështirë. Ju falenderoj shumë dhe uroj që në takimin dhe në bisedën tjetër të jemi shkëputur nga kjo pjesë dhe të flasim për gjëra më të mira, të cilat do të na ndihmojnë shumë për të përmirësuar jetën akademike të Universitetit Fanoli, por edhe ndihmesën për studentët tanë. Faleminderit. Faleminderit që ishe me ne. Ishte Ledina Alolli, dekane e Fakultetit të Ekonomisë pranë Universitetit Fanoli të Korçës. Kemi folur gjatë për këtë fillim të vitit të ri akademik 2020-2021 për kushtet se si do të zhvillohet mësimi online, duke ju dhënë kështu informacion dhe të gjithë studentëve që ka nevojë për informacion se si do të shkojë ky vit akademik. Ne do të shkëputemi për pak çaste dhe rikthehemi në pjesën e fundit të programit. Thuaj mirëmëngjes.